Edhe Karkaleci vetëm ai është du, po erdhi Karkaleci vetë kryetari i bashkisë. Po nëse na kanë nga më jam të vini në shtëpia jonë, nuk rrindo në shtëpi time. Të tëra gjërat, më me jonde, më me të shera që kanë bie misra tani ka hyrë fasulën e mbaroi të tëra. Nuk ka mbetur gjë tani, çfarë të thonë. I ka prishur po ajo edhe për 10 ditë nuk flas në gjë. Po tani neve kërkojmë këtë, tani këtu kërkojnë dëm shpërblim nga gjithë këta që kanë mbjellë më shumë, sepse ja, po të thotë vëllai, se nuk është puna atje, po ku mund ta gjejë Zajrin lektorisë të tëra, se ne nuk duam na dy plenj shtëpi jemi, një bukë me 3 ditë duam të bëj vëllai. Neve nuk kërkojmë qeveri në këto gjëra. Po këta të kenë tup që vinë angazhohen, vjen kryetari i bashkisë këtu edhe tani nuk del fare. I vajta unë me vëllain atje, çfarë do të them, neve jemi njerëz. Edhe kur vejmë që na pret në bashki, na nxjerr të tërve për jashtë, na ul aty në post ulen karrike vetë çarkin ja, është pret njerë në zyrë mor. Ne kemi pasur kryetar bashkie, po kanë qenë të nderuar për neve këtu. Po ky është fytyra me poshtë që ekziston. Nuk ta them unë, po të ta thon të tërë këta. Ky nuk e ndërson, ky është për ashtu më për të rënë filharmonikës, për të fotografuar si më fotografoni mua ata që këndojnë. E tani ne mbaruam si njerëz, thotë, po turpi bostëm. Edhe që të vinë gazetar, gjuna Perëndia mor për këta pleq që kanë mbetur këtu. I bashkisë vjen këtu, po kemi një kryetar që e ka marrë në lojë Edi Rama dhe ka sjell këtu. Ajo është tamam si ajo që ha bananet në ajo. Majmuni, ja po t'ja them buri majmuni me arditin. Prandaj po i them, na premtoi për varret tatime t'i bëjmë i dham me vëllan atje edhe tha, s'keni punë ju do t'i bëjmë. Të shikoni, kanë ardhur, i kanë bërë, po të vini tani të shtëpiem 5 minuta atje. Vetëm sa vinë 3-4 vjet atje. Vlajton edhe ngrihen edhe iken, nuk duan të dinë fare. Neve nuk i kërkojmë qeverisë as buk, as gjë. Ujt kemi 4 vjet po paguajmë sa s'bën more vëlla, të shikosh nuk pihet ujt ton fare.